Qëndrimi dhe përjetimet në kampet e refugjatëve gjatë luftës në Kosovë është shëndruar në angazhim ndaj refugjatëve të tjerë sot për Dastit Feratin. Në profesionin arkitektit, ai po studion anën e urbanizmit arkitektonik të kampit Kakuma, si një ndër kampet më të mëdha të refugjatëve në Afrikë. Për mes arkitekturës, ai po planifikon ndryshimin e direktivave të UN-it, për i projektimin e kampeve në të cilat refugjatët jetojnë më tepër se 5 vjet në pritje të një zgjidhjeje. Jo vetëm na qysh i ndërtojmë, na si arkitekte kanë fjalën, qysh i ndërtojnë refugjatëve, më thonë ju jetoni pse unë po du qysh të ju me jetu. Unë po du me e kthy kontra, na me mësu qysh po ndërtojnë refugjatë. Një kamp si Kakuma, jetojnë 21 nacionalitetet ndryshme. Ki refugjat musliman, ki refugjat krishter, ki refugjat me fej afrikane. Nuk duhet me prit na që mënyra jetës tyre është e njëjtë. Unë po kërkoj që ne kur ndërtojmë u bazu në kulturën e tyre, në nevojat e tyre. Kjo ide është mirë pritur edhe nga përfaqësuesit e UN-it, të cilëve pritet ua prezantoj planin përfundimtar në marsin e vitit të ardhshëm. Po ju pëlqen ideja, sepse ne kemi arritë i bindim ata që kjo nuk është një kritik ndaj jush, kjo është thjesht një ndihmës me qëllimet më të mira. I gjithë ky përkushtim për refugjatët lindi pasi Dastiti ishte vetë refugjat në vitin 1999. Hi. Kam qenë i zhvendosur apo refugjat në qytetin e Kavajës për afër 3 muaj e gjysë. Edhe që nga ajo kohë e tutje kam betë përkundër mikpritjes të briljante nga shqiptarët në Shqipëri, kam betë një traumë të unë për ata 3 muaj. Ideja Dastitit ka gjetur edhe për krajën e qeverisë japoneze, vendin në të cilin ai jeton dhe ushtron profesionin si ligjërues dhe hulumtues. Kampi Kakuma, të cilin ai e ka model pune, gjendet në veri të Kenjas. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë.